Zona pranë bregut të lumit të Tiranës gjendet vetëm disa qindra metra larg nga qendra e kryeqytetit. Realiteti që do ofron ky mjedis është tronditës. Kjo pjesë e Tiranës është lënë harrez duke u shëndruar në një geto të mirëfillt. Jetën e tyre nuk e trazon vetëm skamja, por edhe lumi i Tiranës, i cili vërshon çdo vit në shtëpitë e këtyre banorve. Malinda Gusholli është vetëm 29 vjeç, por keqëshyrja e bën atë të duket më e madhe në moshë. E divorcuar dhe me një djalë 9 vjeç, Gusholli gjendet në qiell të hapur dhe pa përkrahje. Përmbytja ka bërë banesën të pabanueshme dhe gati në të shembur. I ka i ditë para motra jote, se thash po m'zëm rena dhe thash më mirë të largon. Erë ftohtë tuflin të motra jote me fëmijët vogël. Tani unë jam rrugave, s'kam ku shkoj. As për krahim nuk kam. Nuk e di vetëm Zoti, nuk e di se çfarë do bëj. S'kam ku të tri, s'kam ku të bëj. Mbijetesa e saj varet nga mbledhja dhe shitja e hekurishteve që sjell lumi. Mja, me mas hekra dhe mas shumë. Mas i loj për kajmë nuk kam motra jote. Diqam na për hekra, na për gjëna këshu, a ashtë jam bukë. Malinda nuk është vetme në luftën për balë mjerimit dhe shkatrimeve që vinë nga përmbytjet. E, ne kina një 5 vjetë. Që me ti dhe kurta. Pa për krajtë sociale, pa asë një loj nime. Jo me qira, ku pakuj 30.000 lek në të shfija. Asë si me sa liberirën, si me edhe romër, o s'kom, s'kom asë një loj për krajtë. Pa për krajtë, pa gjo, që m'japin to që m'bin ka i pjatë gjithë, motë, së në me to rojë. Pa asistencë, buri mbledh kanaqe, unë pa punë, goca 30 vjeqe pa punë, goca 18 vjeqe zanatin e ka marë për roba qepse si ka dhe në punë. Ku do hajmë do pivne? Nga i kemi këto tarne? Shko me kërku asistencën, qeveria më gënjevi, nëndë vota, ja dhash, qa do veprëm ti qeverjene, ti shteti, le rruga, na premtu për rrugën, balti ja, si jemi, baltat në fytë. Ku do hajmë fëmija breziri? Ku do hajmë, ku do hajmë kjo? 16 vjeqe të mbledh kanaqe? Detyrimisht do dali do lipi me nënë vetë kjo, ose buri me kanace si që patë, pse jetes është këna populli? Banorët duket sikur i përkasin një botë tjetër duke mos marrë as një ndihmë nga Bashkia e Tiranës dhe institucionet e tjera shtetërore. Nga të bashkis as një skarë, që me verifikuhet qëfar nëthë, këmë qëfar banët, absolutisht asni. Shteti i vjen kur kisë lufta, në luft mos hajde në luft, që luftat merë para. A e të marën masat para luftës, përse këta nuk shanë kokë fare. As një. E Tirama është ko shef sport? Po, e Tirama është në Amerikë. Ne bëjmë plajsh, kohaj për plajsh e tje. Si a japin votin, nuk e ka problem për një. Por ne as një shtetë nuk në këtë një muë. As një shtetë së të kodës e së s'ketë tokë. Ku të shkëm me? Si, të lajë gjumë. Vrasim vetën. Përpjekjet e vetme që janë bërë për të evituar përmbytjen e shtëpive të kësaj zone, vetëm sa u kanë shtuar telashet këtyre banorve. Kanë filluar krajën e përtem, kur një kohës ish krajë, më tanë nuk e hanë lumi. Nuk mërë gjithë, mërë mërë majtas lumi. Nuk ka të damë më tanë. Këtu në poshtë kanë hapë kanalë. Që të ishte futu i ti, këtu në poshtë, ishte banë përmbytje madhe. A shkej rëkullu e anë, si nuk ka si damë, nuk e më rëkullu këti. Shpitun që ka pi shpinë e vdaj. Që ka bas? I ka shkatru komplet. Qa ka pasë, dame? E, baraka, e më shështu është, ne ashtë kimi, musi, i ka shkatru. Tu ka arë lumi edhe dy herash, edhe nuk ka qenë kjo goditje e madhe, a kupton, kjo goditje ka qenë kur ishte për dojnë pushtet që e mori për të sistemu lumin, edhe e latë të njëjti një e la dhe unë bytën ato shpijet si shef një atje poshtë, dhe me thonë unë bytën komplet ato shpijet atje, të shqit njëjtë një e njëta katastrofë po bëhet prap, a kupton, me këto loj mendime që kanë këto, se lumi po nuk u thellu, do më dhe një asë që shifë një vetëm, në që se nuk thellohet ki lumë, ki del nga sipër dhe vëkurtëm kur të arritë të shinët. Dhe jetë një katastrofë shumë i madhe, në që se lumi nuk meret masa orgjente, për të thellu, për të sistemu. Sinimi i këtinë është që të futën tubat edhe të bëhen punimet si që ka qenë projekti, por ka 5 vjetë kjo mua betë, kupton vlajnë edhe s'pashoj ma si gjëmë dritë. Shtetit du të mërë masa pa tjetër. Të pak të një thellim firma që i ka marë për sipër, mos në lefa dromat atje në pushim, por në të vitë marë këtu masa se do marë në bitë 300 shpitir atje.
Në mungesë të investimeve konkrete nga organizmat shtetëror, banorët kanë ngritur vetë mbrojtëse dhe kanë shpëtuar çdo mundin nga shtëpitë e tyre. 3-4 vetë kini nëjrojë që mos ta vje lumi, mos shanë. Pak të në të lemrojmë njërë që të delin në ropë, jo se do që jesim rrë që kina nej pasuri i qëfarë. Kina mbrojt vetën, veç kina nej kina pa që mos ta vje lumi me nëhin direkt në shpi. Gjitha dhe qohet me pështu natën, rruga vë gjithë natën. Me pështu kalemajt. I kam nxjerrë të 900 kalamajt me gjithë komshi edhe kemi ndojt natë ditë të lumi. Hyr, dil me qiri, se dhe dritat na u fikën. Edhe u detyruam të rinë të agdhim këshu. Ja, sot në mëgjes jemi ngritu grumull e na i ka pengu një beton ujtin dhe thasë që i kemi vën këtu si na ka pengu mos me në ardhë, brëna në shpi, se ngri shkri në Afrika. Fëmi tani në mëgjes erdhën dhe shpia me në parë, jemi gjalla po jo. Asat mija personalisht si familjar që jam, janë ato lek të hedhura që i ka nxjerr lumi atje, ato tuba që po i shihni ju atje, ja e din të gjithë komshit tu, e din të gjithë komshit, kam fut 3 milion lek tuba për mësë me namur shpia, si i kam 3 shpia aty dhe rezikon komplet shpijat. Nëse nuk ndërhyet për të ndryshuar këtë situat, banorët do të gjenden sërish të përmbytur, sa herë do të ketë rreshje shiu. Prandaj për të ikur getos në ujë, Majlinda ka vetëm një kërkesë. Po vuni shteti dorë zemër për mua, pak të një lëmë me gëzhit dhëmë pra të rëzua si që tjetën.